1300 emigrantë të huaj kanë tentuar të hyjnë në territorin shqiptar që prej 1 qershorit në mënyrë të palishme. Një pjesë e konsiderueshme e tyre mësohet se kanë kërkuar azil në vendin ton, sapo janë ndaluar nga forcat e vendosura në kufi. Nga inspektimi i pikës kufitare KKV në kuadër të operacionit Frontex me policinë çeke, drejtori i departamentit të kufirit Eduard Merkaj tha se shtetasve që kanë kërkuar azil, ju janë shpjeguar procedurat dhe disa prej tyre janë kthyer në mënyrë vullnetare. Disa nga këta janë përsëritës, janë shtetas që janë kapur disa herë në Republikën e Shqipërisë. Këtë ne bëjmë të mundur të identifikojmë me anë të gjurmëve të gishta, kur kapen për herë të dytë dhe herë të tretë, sepse ata mundohen të gjejnë rrugë kalimit të ndryshme, nuk mund të themi që i kapin të njëjtën shtetas në të njëjtën pikë kalimi kufitar. 21 efektiv të Frontex janë stacionuar në pikat kufitare. Të dy drejtuesit vlerësuan ecurinë deri tanishme të goditjes së emigrimit të palishëm, ndërsa shtuan edhe rastet e kapura të personave në kërkim. Janë kapur rreth 27 persona në kërkim në pikën e kalimit kufitar këtu në KKV, meqense jemi edhe këtu po përfitojmë nga rasti që t'jap statistikat kësaj pike e kalimit. Janë referuar në prokurinë rrethit gjyqësor mbi 30 raste të shtetasve shqiptar apo të huaj të cilët kanë kryer veprime vepra të kundralishme. Që prej 1 qershorit pika kufitare e KKV-s ka një fluks të shtuar. 450.000 shtetas janë përpunuar, 150.000 prej të cilëve janë të huaj që kanë hyrë në vendin tonë.